Komuna Ferizajt nuk po ka mekanizma të mjaftueshëm për parandalimin e dukurisë së prerjes ilegale të pyjeve. Kështu së paku, tha sot drejtori bujqësisë Gjemail Reqica, tek po raportonte para gazetarve për punën e deritanishme të kësaj drejtorie. Ai tregoi se për shkak të mungesës së veturave adekuate dhe kushteve të tjera për punë, prerësit ilegal po dalin më të fuqishëm se shteti. Reqica tha se në krahasim me vitin paraprak, si vjet ka qenë rritje prerja ilegale e pyjeve. Faktikisht jemi të pamundur, nuk mundem ta kontrollojmë në total çdo pikë. Janë mjetet të cilat janë harxhuar, janë shpenzuar në total dhe kështu më shumë na ka kushtuar ta renovojmë sesa ta blejmë një tre, prandaj edhe jek prej qarkullimit kerrët Toyota të cilat janë në nivel të amortizimit dhe tash për tash drejtoria nuk ka mjet i cili deporton në thellësi të pyjeve. Për çdo ditë konfiskohet, për çdo ditë më vjen keq që konfiskohet se na duhet ta ndalim ose ta konfiskojmë, po ta ndalim ose ta prejmë, jo ta konfiskojmë kur ta zëmë në rrugë. Për fat keq na pi konfiskojmë. Për çdo ditë ka konfiskime, kemi afër 300 metër kub drut konfiskuar, po nuk është ajo të lavdrohemi pse kemi konfiskuar, na më tepër ka qenë më lavdruar ato me nal mos më prej ai dru se sa ta konfiskojmë. Me këtë rast drejtori i bujqësisë bëri publike edhe faktin se gjatë kësaj jave do të shpallet nderi për subvencionimin e kamatave të fermerve që marrin mjete buxhetore nëpër banka. Ne parashikim të buxhetit një shumë të mjetëve që kemi para pa dhe 150.000 euro të bojmë subvencionimin e bujqëve, por të bojmë subvencionimin e kamatave. Bujqëve, ata të cilët janë të interesun, do të blejmë pajisje, kurse komunat do t'i subvencionon vetëm kamatat, kurse pjesa tjetër e borçit do ta paguon vetë pranari apo përfituesi i cili merr grantin. Këto 150.000 euro ne do t'i shpallim këtë javë tenderin dhe sigurisht do të paraqiten bankat të cilat kanë një interes më të ulët dhe ne do ta përzgjedhim ato banka të cilat janë më serioze dhe të cilat vijnë me një kamat më të volitshme për subvencionim. Drejtoria e bujqësisë njoftoi se gjatë këtij muaji do të bëhet vaksinimi i fondit blektoral, vaksinimi i qenve me pronar, si dhe trajtimi i qenve ndacak.